Zonja dhe zotërin, mirë mbrëma. Jemi në natën me Aulonën dhe po japim lajmet. Aktualitet. Një vajzë nga Librazhdi është akuzuar se ka rrahur vjerin, kunatin dhe bashkëshortin. Nëse rrëfehet edhe kunata, atëhere vajza do të akuzohet se ka rrahur gjithë Librazhdin. Showbiz. Kanë kaluar fiks 2 javë që nga performanca e Ronela Hajatit në Eurovision dhe jo. Shqiptarët akoma nuk e kanë marrë veten. Urime Ronela. Çudia jote zgjati më shumë se 3 ditë. Bota. Amber Heard dhe Johnny Depp gati të nisin fazën tjetër të gjyqit. Ekskluzivisht për edicionin tonë të lajmeve, kemi mësuar se nga e djela tjetër dhe për 5 djela resht, Amber Heard dhe Johnny Depp do të përballen në shihemi në gjyq me Eni Çobanin. Kuriozitet. Sipas një studimi të ri, oktapodët janë alien. Pasi kanë bërë këtë zbulim, shkencëtarët e studimit thonë se kanë nisur punën që të vërtetojnë një herë e mirë se macet kanë një plan që të pushtojnë botën dhe ne të jemi sklevër të tyre. Sport. Interi. Ka ishme pas kanë shkruar. Nise, ky është edicioni lajmeve. Shihemi në Hajde Flasim. Një rrëfim i ditëve të fundit nga një modele e famshme në rrjetet sociale në lidhje me ato që i është dashur të bëj për të fituar më shumë para dhe për të pasur atë jetën e luksit që ne që shohim nga Instagrami ndonjëherë e lakmojmë, ka bërë që të ngrihet një zhurmë shumë e madhe në lidhje me modelingun, Instagramin, Dubain, se sa vërtet këto vajzat dhe këto modele që thonë që ushtrojnë profesionin e modeles në Dubai, për dhe në vëndet të tjera, e bëjnë realisht të si profesion, apo pas gjithë luksit dhe atyre fotove të bukra dhe jetës që ne lakmojmë kër e shohim nga Instagrami, ka sakrifica shumë më të mëdha që ne nuk i dinim deri para disa kohësh, ose i dinim, por nuk i flisnim me zë të lartë. Pikërisht për të folur në lidhje me këtë temë, kemi psikologen Angela Peza, faleminderit. Soni K. Elson, fotograf, agjensi modelesh, prej vitesh tashmë në këtë fush, dhe Francesca Rustem, modele dhe ish pjesëmarrëse në Miss Albania, vendi i dytë, në mos gabon, shoqëruesja e parë e misit. Ju erdhi e papritur kjo video, këto lajmet, ky informacioni që në Dubai u bë kanami? Personalisht jo. Duket pak e çuditshme, e thënë ndoshta nga një psikologe, por shumë herët unë kam lexuar Markesi de Sade, kështu që kush ka lexuar libra të kësaj natyre, e kupton që ka qenë një veprimtari, ajo që ne kemi parë atë video që ka bërë një bujë shumë të madhe, nuk ka mbetur i madhe i vogël pa e parë, nga çdo lloj backgroundi, nga çdo lloj profesioni, dhe sigurisht që për një kohë shumë gjatë do vazhdoj edhe të flitet kjo gjë. Nuk më ka çuditur, sepse duke njohur edhe psikopatologjinë në sjelljes seksuale, sigurisht ne dimë që kush luan me fekalet e tij, mbi të gjitha është një simptom skizofrenie ose mund të jetë pjesë e çrregullimit pica. Sigurisht në aspektet të tjera të seksualitetit, kushdo që merë kënajsi në përmjet dhunës, në përmjet dhimbjes, në përmjet poshtërimit, në përmjet objekteve të tjera seksuale, luajtja me ose marja e kënajsis në përmjet feqeve, ka një patologi të caktuar që quhet koprofagia, po them, ose koprofilia, që është pjesë e filive dhe parafilive, por për mos ta bërë leksion psikologjie, nuk më erdhi çuditshëm. Shumë herët bashkë me kolegët e mia, si psikologe dhe punonjëse sociale, kemi diskutuar që duke qenë një vend kaq shumë strikt, kaq vend i izoluar, duke eksperimentuar në çdo lloj forme, duke pasur çdo të mirë që mund të ofrojë vetë jeta, vetë natyra, arrin që të eksperimentosh dhe në forma të ndryshme të seksualitetit, qoftë në orgji, qoftë edhe me mjete të tjera, qofshin këto të dhimbshme ose jo, qofshin këto poshtëruese ose jo.
Do t'i kthehemi sërish pak më vonë, por dëgjojmë edhe opinionin e Sonit që u bën shumë vite tashmë që është pjesë e modelingut, është i rrethuar nga modele. Në fakt edhe unë si Anxha nuk usëm habiti si gjë. Ndoshta jam nga ato personat e vetëm që s'ka parë asnjë nga këto lloj videosh, sepse nuk kam nevojë që të shoh për të besuar. Dubai njihet si një nga qytetet luxury, domethënë që ti shkon atje për qef. Domethënë atje nuk shkon për gjë tjetër. Kështu që që para shumë vite shkonin avionat nga Rusia, nga Moldavia, nga Rumania, sot jemi neve, po shkemi neve. Kështu që nëse ka gjëra të tjera që dalin video, ndoshta ekzistojnë, ndoshta është vetëm një rast i izoluar. Por që kjo nuk bën tashi që neve tashi të trembemi se duhet ikim në Dubai dhe apo çfarë po ndodh atje. Këto gjëra janë, do të them, edhe kinematografin por në këto lloj gjësh ekzistojnë. Nuk është një gjë re. Po, është një rast i izoluar vetëm në Dubai apo është një rast jo dhe aq i izoluar jo vetëm Shiko, në Dubai dhe mbase. Kam përshtypjen është u fol për Dubain, por në fakt bota e modelingut është e njëjtë pak a shumë në çdo vend tjetër. Shiko, ne prandaj gabimi është këtu. Ne fusim gjithmonë modelet. Kjo modela është femër. Mund të jetë dentiste, mund të jetë avokate, asnjë modelet nuk është vetëm modele. Është njëra studion për juridik, njëra për ekonomik, njëra për arkitekturë, njëra për mjekësi. Domethënë ato e ushtojnë të lloj profesioni për të fituar diçka më shumë. Kështu që nuk është modela, është këngëtarja, po është dentistja. Domethënë janë gjëra që domethënë që është femra, jo modela, është femra. Domethënë shumë femra që shkojnë atje e bëjnë këtë lloj gjëje, nuk kanë gjë të çuditshme. Në mos han, nuk han këtu, han atje se paguhet më shumë. Domethënë sa të han kot këtu domethënë. Dhe me qenë se kemi një modele që nuk ka qenë asnjëherë në Dubai. Ja, dhe po e mendoj dy herë, shaka. Jo, për të vajtur? Për të vajtur, po pse jo. Pavarësisht që është bërë një anti-reklam të për e madhe, normalisht për vëndin dhe për ne, është ajo frika që nëse shkon do paragjykohesh me ato komentet e vogla në Instagram, është që te për delikate për të folur, me aq pak informacion sa kam pasur për jetën në Dubai, qefet dhe vajzat që kanë shkuar, mendoj që është tepër delikate për t'ju referuar dhe për ta bërë kaq të madhe. Do me thënë, në momentin që ajo është vetë ofruar dhe ka shkuar, do të thotë që është zgjedhja e saj. Dhe më vjen keq që bëhet kaq e madhe dhe fillojnë edhe ngacmojnë vajzat këtu. Apo neve në termin modela e gjithmonë. Ka një arsye pse është bërë madhe. Okej, normale. Është për është po, patjetër se është diskutim. Jo, më pëlqen të respektoj njerëzit kur flasin. Është bërë pak e madhe sepse nëse ti ke, po themi preferenca seksuale, të cilat janë të dhimbshme, të cilat ti mund të rrezikosh jetën tënde. Për shembull, nuk është e shëndetshme nga ana fizike dhe shëndetësore. Preferencë seksuale ka edhe pedofilit, si ti themi, të respektojmë ty se ti ke preferencë seksuale ndaj fëmijëve. Pra ligji, ato që mund të ndalohen, se kjo gjë nuk ndalohet me ligj, se ligji nuk e Angela, po. Në këtë rast a nuk mbetet pikërisht tek ajo preferenca e çuditshme seksuale për sa kohë ti e bën me vetdiet plot dhe me dëshirë? Po. DSM-5-a e kategorizon si çrregullim, normalisht si çrregullim i pjesëve të ndryshme të dëshirave të seksualitetit. Por nuk është e shëndetshme nga ana fizike, pra nga ana e shëndetit, sepse ne e dimë që nëpërmjet, se nuk dua të bëj doktoreshën tani, por nëpërmjet fekaleve ka bakterie, ka viruse, ka lloje të ndryshme që mund çdo lloj sëmundje që ka individi dalin normalisht nëpërmjet jashtëshitjes dhe nëse kjo gjë aplikohet, ti nuk del as e shëndetshme nga ana emocionale dhe nga ana psikologjike, sepse është një gjë e cila është e ndaluar nga ana e shoqërisë, ka vendosur një normë edhe një moral, pra ka një arsye pse ka një morali dhe ligji shkojnë paralelisht. Kjo me sa di unë nuk është ndaluar ligjërisht, sepse duke qënë, sepse bëhet në një ambient të izoluar, pjesa intime është diçka intime, le ta respektojmë se diçka intime, se çfarë ndodh brenda një dhome ose prapa çelësit të dhomës është personale e gjithkujt. Për aq kohë sa kjo është një video që ka dalë dhe thuhet që vajzat e bëjnë, atëherë unë mendoj që kemi të bëjmë me një fenomen në Dubai. Më fal. Në atë vend është kthyer në një fenomen që vajzat për të arritur një sasi parash ose një pasuri të caktuar, siç ishte dhe modelja që më pasu
vetë vra nga video që doli. Mendoj që është një fenomen, siç është fenomen që vajza foli pak më parë dhe tha të gjithë fshihen kur shkojnë në Dubai për eskort ose për prostitucion ose për gjëra të ndryshme, fshihen, unë jam modele dhe po shkoj për modeling. Pra mos ta njollosim modelen paralelisht me eskort. Edhe pikërisht kjo është, duket sikur është një njoll e cila ka vite në fakt, sepse e diskutuam, nuk ose është informacion që na vjen për herë të parë. Modelet që kur kanë nisur si profesion gjithmonë janë paragjykuar si vajza më të lehta, si vajza vetëm të bukura dhe ai si vajza që përdorin bukurinë. Duan të shfaqen dhe normalisht këtë personi e ndjen dhe thotë, "Ok, do të shfaqesh, unë ta mundsoj këtë gjë, po duhet bësh këtë ama." Kështu që do të them, tash jo të gjitha modelet janë njësoj, sepse çfarë ndodh? Po, nëse ky arabi do thoshte, "Shikoni pak këtë dentistin çfarë po bën." Këtu do kishim tre dentiste. Je qepur dentisteve, çka kemi dentiste? Nuk po dëgjon, gjaja pëlqej dhomtë tu. Do të thënë, ideja është që është varet çan zgjerin këta, do të thënë, këta janë gjëra që ndodhin ka një jetë të tërë që ndodhin. Ne vi dimë të gjitha. Do të thënë, është e kotë tash që të dali një personazh publik ose një model ose një këngëtar thotë që unë në Dubai shkoj për të punuar, sepse kemi shoqet tonë që punojnë në Dubai, nga 12 orë në ditë dhe nuk kanë kohë të bëjnë foto. Jo më të bëjnë jetë luksi. Po, problemi është që këtë të gjithë jetën e tyre ta shesin si model ose si diçka moderne në jetën e sotme, do të thënë ditët e sotme që ti ta ndjekësh pas këtë gjë. Duke ushtruar dhe një lloj trysnie depresioni tek ato të reja që shohin dhe thonë, po unë pse mos ta kem? Pikërisht. Kur që ka kaq e thjesht, ti shkon punon. Pra, do të thënë se çfarë bën ti, se çfarë zgjedh ti me jetën tënde, është punë jotja, respektojmë. Kur ti këtë e shet dhe do ta bësh trendin në jetën e përditshme, kjo është si emancipim, si liri, un kam lirin bëj çka të dua, po bëjmë apo s'ka nëpër. Imoraliteti nuk është emancipim. Po po, se kjo është e keqja që pizon të çerneve, çdo lloj degenerimi kemi marrë për emancipim. Humanizëm, por nëse ti çrregullimin, patologjinë tënde ma sjell mua si emancipim, këtu ndahen opinionet tona në lidhje me këtë gjë. Sepse unë kam patur një rastin tim, një djalë 13 vjeçar e ka parë video në Dubai dhe sigurisht e komentojmë të dy në lidhje me videon e Dubai. Pse ai duhet marrë një informacion mbi seksualitetin për këto video? Sepse mund të ketë tendenca që ai të zhvillojë, tendenca nga karakteri, tendenca nga gjenetika, tendenca nga situata dhe ngjarjet që ndodhin në jetën e përditshme të një njeriu. Atëherë ai ekspozohet përballë kësaj video, në momentin që ekspozohet thot një krisje psikike e çarjes, se gjen aty terren, gjen një rrugë dhe thot mund ta eksploroj, mund ta provoj këtë gjë. Edhe videot pornografike janë, po tani që në Shqipëri po lobohet kaq shumë, personalisht ja kam frikën. Franceska, duke qenë se je bërë pjesë botës modelingut në mos shumë të vogël, me sinqeritet dua të më thuash, ke pasur propozime që të janë dukur të papërshtatshme për moshën tënde, sepse ti je edhe e vogël, ti je 18 vjeç ende. Propozime që të kanë kërkuar mbase të rritesh më shpejt në karrierë për të dhënë diçka në këmbim. Un kam gati 4 vite gjysmë që bëj modeling. Normalisht kam punuar me fotograf ndryshëm, klient të ndryshëm. Normalisht kam pasur edhe nga këto raste, por gjithmonë e kujdesshme, gjithmonë me idenë që un jam këtu ku jam sepse dua ta bëj këtë gjë, gjithmonë me mbështetjen e familjes, gjithmonë me idenë e karrierës, jo luksit. Ne që të gjithë e dim që jetojmë në një vend jo shumë pasur, as shumë të varfër, që të gjithë vim nga familje me ekonomi mesatarisht normale dhe mendoj që luksi është për njerëz që okej, ti mund ta duash luksin, por me këtë punë, me modelingun, mund të arrish vetëm që të ngresh veten apo edhe pjesën tënde të karrierës. Kur thua të ngresh veten, do të thënë të kesh një koleksion çanta Chanel për shembull? Për mua kjo është gjëja e fundit që mund të kërkoj. Pjesa ime, do të thënë që ti jesh on top, do të jesh ti on top me veten tënde, ti jesh e ngritur në karrierë, në gjërat që ti do, në gjërat që ti të pëlqejnë. Luksi pasaj është gjëja e fundit që dikush mund të kërkojë apo dikush mund ta plotësoj. Për mua personalisht. Kur shikon për shembull këto vajzat që absolutisht që janë modele dhe në fakt nuk janë as modele, se një pjesë e madhe do mundi kjo vjen keq pikërisht për ato që realisht e bëjnë profesionin e modeles. Dhe nuk kanë për masat, nuk kanë kriteret për çfarë modele dhe thjesht e bëjnë foto në Instagram, luksin nuk është përpara gjykuar, absolutisht. Domethënë ti je lirë jo, të jetësh dhe të bësh çfarë duash, por është pak kjo pjesa që unë i quaj influencer, më shumë influencer Instagrami që duan të shfaqen ato bukurën, ato luksin, ato gjën që të gjithë duam ta shohim fundja. Por modelingu është shumë ndryshe. Unë kam parë vajza që kanë punuar me 12-13 orë, madje edhe vetë,
kemi marrë taka, themi dhe hikim në shtëpi direkte. Jemi aq lodhur sa nuk na bie mendja apo koha që të bëjmë një foto dhe ta nxjerrim në Instagram. Ne kemi edhe një gjë të bukur që neve çdo gjë për shkakun që bëjnë këto vajza justifikojmë. Pa mëse të shketa s'kanë fajse, s'kanë ekonomi. Tash i bie që unë vjedhja para se beto të riun. Do të thonë çfarë sa justifikime kohë, do të thonë pa. Por duke vjedhur aparatin ti dëmton tjetrin, ndërsa duke prostituar, duke zgjedhur të bësh eskortën, ti në fund të ditës dhe kur je mbi 18 vjeç, ti nuk dëmton askënd. Problemi është kur kthehet në fenomen dhe përhapet në rrjetet sociale. Do të thotë tash është si gjë normale, por kjo është e keqe. Doli në rrjetet sociale, u reklamua. Njerëzit filluan duke folur në mënyra të ndryshme. Vajza ndjeu turp dhe vendosi që të kryej një suicid, nëse ishte shumë në rregull me këtë patologji të saj, nëse ajo më pse vrau. Ajo kam vështirësi që po të ishe shqiptare do kishte dalë duke thënë që o zemra sa kam pirso se mamë që kam bërë dia. Dhe sa të e prekëm më shumë dërgjeja si duke të sejdra. Dhe që se në base këtu kalujem pikërish në një pik tjetër, që në base pikërish duke ushtruar këtë presionin ka shtë madhë, që po shohim tani edhe në rritët sociale dhe në Instagramet e disa personajëve shqiptarë që dhe kanë reaguar. Për shumë, Enca që për disa kosh është shpungullur në Dubai, Kebina Kthjella, kanë dalë dhe kanë bërë reagime shumë të revoltuara nga gjithë presionin që kanë marrë dhe nga gjithë sharjet dhe ofendimet. A nuk është dëm kjo që ne bëjmë në fakt ndaj individve të veçantë që i hakremi në rrjetet sociale dhe që mund t'i rëndojmë psikologjikisht dhe t'i çojmë drejt veprimeve që më pas mund të kenë pasojë të rënda? Personazhet që ju përmendën janë personazhe publike, VIP-a, si të doni ju, po janë persona që njihen nga e gjithë, pothuajse nga e gjithë Shqipëria. Sigurisht që gjithë e dinë se çfarë pune bën njëri apo bën tjetri. Edhe nëse mund të jetë një lajm i rrem në fillim, lajmi do vërtetohet më vonë. Bullizmi në rrjetet sociale është formë e dhunës. Vajzat të cilat janë persona publik, e din ato se çfarë bën atje, le ta lobojnë punën e tyre, unë nuk e di se çfarë bën. Gjithsesi ato e kanë bërë të lloj zgjedhje? Është zgjedhja e tyre, po kur ti ke një zgjedhje, ke dhe koston e asaj që ti do dëgjosh nga pas. Unë mendoj që ne të gjithë në Shqipëri e njohim njëri tjetrin. Këtë mendoj unë. Është tjetër parajgjykimi, neve jemi këtu. Rreti vogël. Dhe është tjetër të vendosin një dam që ti nuk e ke. Secili edhe në formën e bullizmit ka një të vërtetë që ty të ngacmon. Prandaj dhe dhimbja është e madhe, se duhet kuptuar edhe bullizmi. Unë mendoj që problematike është që ne jemi shojmë më shumë modelit të imoralitetit. Dhe kjo nuk më pëlqen, kjo nuk, shoqëria nuk zhvillohet në këtë formë. Pra mendon që jemi në këtë pikë që jemi duke mshuar më shumë modelit të imoralitetit. Po sfazojmë njerëzit, sepse e bëjmë gjitha gjërat normale që sepse në debat ti thua, po mjë ti, më falit, ke 20 vjetë që punon, ke bërë një shpi? Jo, kjo 5 vjetë, atje, bleu shpi, bleu shtu, asaj, bravo i qoftë. Është me zonja, do më thënë këtë të shesin për që ajo është me zonja, është me sakta, ajo është me zgjuara, do më thënë është tamam me rritë. Ta që Instagrami, TikTok, a është dhe OnlyFans, ajo gjë që ti shetë foto, nudo e ku di gjonë, do më thënë. Ta që ti e bën këtë lëgjë dhe pasaj, më shetë dhe mënd pasaj në televizor të këtë thëmë i që s'ka asgjë të keqe, s'ka asgjë të keqe, s'ka asgjë të keqe. Normalisht, kush është në shtëpi, vajza me mami thonë, ja, mos pas ka asgjë të keqe, e bëka kjo. Pse mos jezi ti në Dubai? Se ne po mëna pa pikoqa tia, pse trim shumë duke punu? Është kjo një presion që ka momente që mund të ndjesh, Francesca? Në të vërtet e ndjej gjatë gjithë, e kam ndjerë dhe ndjej akoma, sepse që kur them, cili është profesion jëtë me qëfar mere, qëfar bën, modele, po e theksoj profesion, modele edhe e ngrysin fytyrën ose kanë atë pjesën e parajgjykimit, mendimet që kanë ngelur dhe vazhdojnë t'jen, nuk e vlerësojnë pjesën që vërtet ka vajza që duan ta përdorin këtë pjesën si diçka që si diçka të mirë, si diçka që e vlerësojnë veten, si diçka që vërtet i ngren karrierë apo vërtet janë për atë gjë dhe duan t'jen aty. Dhe është edhe kjo pjesa që nga këto gjëra që ndodhin neve piketohemi pak më shumë. Në çfarë kuptim? Piketohemi në çdo mënyrë, do me thënë hase ju modelet, hase ju modele, ndërkoj që si që e fa dhe Soni janë vetëm femrat. Ose është dikush që tjesht zjef të bëja të punë, nuk është pjesë e modelingut fare. Një fotograf që bëmë të aldiqë nuk më përfajson absolutisht mua, një modele nuk përfajson ty. Një psikologe... Po me dimin e profesionin që bënë në mënyrë të përditësuar, ke rraste që e di se qëfar bëjnë vajzat që mund të bëjnë dhe modelen, por bëjnë dhe prostitutën e luksit ndoshta. Pra ne po themi se ky është vend i vogël.
ti tash ishte ndodh. Ajo del në televizor duke thënë që s'është e vërtetë. Ti ndërkohë njeh kushërinë që thotë, "Ora, po kjo shkon Dubai për këtë punë." Po, por prostitucioni, siç e tham pak më parë Angela, është një profesion i vjetër sa vet jeta. Po. Nuk është dukur ndonjëherë dhe nuk ka për të zhdukur ndonjëherë. Unë mendoj, kjo është mendim shumë personal, ndoshta për te Angelës psikologe, e shkëputim. Duhet të ligjërohet kjo gjë dhe nuk duhet të ndalohet me ligj prostitucioni. Në kohën e Zogut kanë qenë 4 shtëpia publike, sipas disa studimeve personale që unë kam bërë për X gjë. Edukimi seksual është shumë i rëndësishëm, po kajsa vetë jeta e njëriut. Se si ne t'i mësojmë të tjere që të mbrojnë trupin e tyre dhe kush janë sjellje seksuale të shëndetshme, pa u poshtëruar, pa provuar dhimbje, pa përdorur mjetet të cilat ty mund të rrezikojnë jetën, pa cënuar dinjitetin tënë dhe që ti qofte dhe nga një marrëdhënie dashurie, nga një marrëdhënie seksuale të dalësh i shëndetshëm ndërisht. Ky është emancipimi. Edukata seksuale është emancipim. Nuk është emancipimi që bëj edhe ti këtë imoralitetin se është e zakonshme. Nëse ti, se profesioni më i vjetër në botë, për një kokër patate, shkonte sepse donte të ushqente familjen. Sot ne mund ta justifikojmë këtë gjë nga ana njerëzore ose nga empatia dhe thua shkoj sepse donte t'i paguante kimioterapin një familjari, shkoj sepse nëna për fëmijën çfarë nuk bën. Po, kur ne edukojmë që ti të shkosh të kesh një çantë më të shtrenjtë, kur ne edukojmë që ti shkon për të shitur një targëllëk që nuk i duhet askujt në këtë vend që ne jetojmë, dhe ti ke paplotësuar ende disa puzzle-a që janë të shëndetshme për ty, atëherë unë të vë një pikpyetje dhe them, nuk e një modeli mirë as për fëmijët e mi, as për familjen time dhe as në vendin ku po rri. Kaq. Ndërkohë sonë shpeshherë modelet akuzojnë menaxherët e tyre, fotografët, ata që kanë agjenci që i përdorin, që i premtojnë një karrierë, një kontratë dhe në fakt i kërkojnë indirekt që më pas të bëhen eskorta apo prostituta për biznesmen të fuqishëm. Kështu që edhe ka, tani më qenë se je përfaqësuesi. Jo, është shumë e normale, do të thonë se janë gjëra që ndodhin në gjithë botën. Tashi, unë e shoh vetë në punën time. Unë si Soni jam vetë fotograf. Që do të thotë, bëj fotot, bëj videot, do të thonë bëj prezantimin, dhe këtë e bëj pa i kërkuar gjë modeles. Modelet që janë ke mua, këdo të klikosh ke faqa, pyete, çfarë ke paguar ti për të bërë pjesë e Sony's Angels? Ai do thotë asgjë. Sepse unë, do të thonë, kam një rregullore shumë të thjeshtë. Dhe njëra nga rregullat është prioriteti i secilit nga neve është puna, në rastin tim, që është fotografia, dhe për juve shkolla. Modelingu është një gjë shtesë. Kështu që duke u nisur nga kjo, domethënë ti e vendos vetë ku do të arrish. Që do të thotë, edhe po të të shtyuna, ti zgjedh çatë marrësh domethënë se thash, unë nuk i krev që ti do bësh kështu, dhe ato janë të karikuara domethënë biles nga herë, kanë ik gosa dhe thonë, jo, mos pa i zbotë gjë, ai dy gjona tha, zbota se do gjoje. Ndërkohë, sot gosat mira për televizion, në përgjithë televizion, kupton? Kështu që s'ka nevojë që të të mbush mendin të francezës ti do bësh si Aulona. Se the këtë fjalinë që ikin dhe thonë që ai nuk bënte gjë, dhe e kam dëgjuar dhe këto si histori, që shpesher janë dhe vajzat modele që drejtohen tek fotografët, agjensit, me shpresën që do bëjnë edhe sekserin dhe do t'i lidhin me njerës pushtetshëm, me njerës të pasur. Ka pasur rase kur t'kan ardhur vajzat, a kanë kërkuar këtë gjë? Kanë ardhur edhe vajzat, kanë ardhur edhe biznesmenët, kupton? Por që problemi është, ti sot nuk ke nevojë për mua. Ke gjithë botën këtu, kontaktoje, bëj çfarë dush, domethënë dhe jetë e lumtur. Domethënë nuk është puna ime kjo. Pse? Sepse thash, unë punoj me kategori që vin nga 12, 13, 14 deri në 24. Pastaj 24 martohen me emrin modeling. Po që ta kam llavin që thash, puna jo është pak delikate. Domethënë ti sa që thua, për shembull, Sony, ai fotograf, bën foto nude, rri me modela ne këtej. Kush e di çfarë jetë bën? Domethënë mua pompe me i gocë në foto, jam me aparat në dorë. Nuk jam asnjë hotel, s'jam asnjë super vill që jam vetëm domethënë. Kështu që sado që të them unë ty, po ta kesh edukuar ti fëmijën tënd, nuk bën asnjë gjë që ti s'do.
ka ndodhur që mund të të kenë shkruar në Instagram, të kenë gjetur mënyrën se si të vinë indirekt dhe thonë, shikoj se dua të ha një darkë me Francesco, ose dua të dalë, ose dua ta kem të dashurën time, jam kaq i pasur. Normalisht ngacmimet janë kudo, Instagrami, rrjetet sociale, numrat e telefonit, këto kanë ekzistuar, jo vetëm edhe tani që janë rrjetet sociale dhe që mendoj që çdo gjë është zgjedhje, domethënë ti zgjedh të punosh, ti zgjedh të jetosh, të zgjedh të lëvizësh, të jetosh jashtë, apo të bësh dhe gjërat të moralshme, apo të imoralshme. Mendoj që edhe çfarë tha Soni është e vërtet. Kam parë plot vajza që fshihen brapa emrit të modeles apo modelingut që mendojnë, do me thënë, me antë modelingut mund të arrinë diku me një mashkull, apo një makinë, apo një çantë luksoze, por që modelingu nuk është ky. Fjallë, se shkosh në do të shisha. Francesca vjen këtu dhe thotë, unë ka marrë për një set, për shumë, e zëmë 200.000 lekë. Ta që vjenjë tjetë, thotë, unë ka marrë 5.000 euro. Dhe thënë, kush t'i jep t'y 5.000 euro, dhe më thënë? Ose për shumë, që bëjnë? Prostituohen në çfarë do lloj vendi të mundshëm, dhe pastaj blen sa gjëra ke Pretty Little Thing ose Fashion Nova çan të gjëra me 30% skond, 40% skond, thotë, unë paguam nga ata. Do të thonë, tash edhe këto të tjerë, do të thonë, prishin çik këtë pjesë sepse janë gjithë që duan të bëjnë modele, pse sepse shohin këto. Po ti e ke pak zgjuar si ti e shef, Foto de Francesca ka pozuar për se di, për Gerardinën, për Amin, për Friden, për lloj-lloj marke se këto merr mendje, domethënë. Dhe shef që kjo ka një punë. I shef të tjerë ndërkohë që janë nga momenti që kanë hap Instagram në 2015, ndërsa janë vetëm me rroba banjo. Ato po kërkojnë diçka. Do të thonë se janë me rroba banjo dhe ndimër. Tash i zbesoj që ka njerëz në budallëqe që mos e kuptojnë. Kështu që normalisht ai shkon tash i shkruan asaj që është me rroba banjo. Edhe të bësh si e ndershme atë lloj pike është e ketë kont. Thuaj tarifën tënde dhe ta mbyllim. Kaq thjesht, funditës, është më më lehtë. Për ta mbyllur, dua të përqendrohemi tek një pikë fundi, sepse ajo çfarë tjetër bëri shumë përshtypje është fakti që pikërisht Dubai, vendi që mbahet si vend shumë fetar, ku grat duhet marrin leje për të dalë nga shtëpia, duhet nuk martohen me dëshirën e tyre, shumë e shumë probleme të tjera që ka shoqëria atje dhe gruaja, pikërisht në një vend të tillë, shfaqen ato që konsiderohen si perversitete që trondisin gjithë botën. Si e shpjegoni psikologët? Unë e preka pak në një koment që thash me kolegët e mia, janë vendet të cilat sa më strikte ti ken rregullat, sa më të hekurt të jenë në mendime, sa më mendimi të jetë shumë i ndaluar, sa më puritan që të zhvillojnë jetën e tyre, aty ndodh më së shumti, po themi gjurmëdia e madhe, siç mund të thotë një tironse, një gjurmëdi e madhe. Të bësh orgji dhe të bësh sjellje të këtij fenomeni dhe pastaj të shkosh të falesh, jam pikpyet duhet një emision tjetër ndoshta. Sa do thoja? Me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë fyqin natën me Aulonën. Faleminderit kënaqësi. Publicitet që jemi pas pak.